Falënderoj miq, përshëndetje, mirë se shihemi sërish në takimin e përjavshëm edukime kuranore. Ajeti të cilin kemi veçuar për ta lexuar dhe komentuar sot është ajeti 53 i surës Isra, i cili na fton gjithashtu për një reflektim madhor. Janë këshilla, orientime hynore, universale, të cilat ftojnë çdo individ, në çdo kohë, në çdo situatë dhe në çdo shoqëri. Dhe pikërisht sot kemi si normalisht prezencën e hoxhës ndëruar Filip Piku, i cili do të na japë shpjegimet e tij rreth këtij ajeti. Hoxh, mirë se vini. Mirë se gjeta, faleminderit. Profesor, po lexojmë fillimisht ajetin kuranor, i cili thotë: "Thuaj robërve të mi që të thonë gjithmonë atë që është më mira." Me të vërtet, shejtani ndërsen, pra fut armiqësi mes tyre. Shejtani është armik i betuar kundër njerëzit. Pra duket sikur kryefjala dhe porosia e këtij ajeti kuranor është që besimtarët ftohen të thonë më të mirën. Po ndërkohë ky ajet nis me një cilësim. Pra thuaj robërve të mi. Pra Zoti i konsideron robër si kategori e veçantë. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit, mëshirues, mëshirbërës, mëshirplot. Në serialin e këtyre temave jemi munduar të ndalemi në atë që është edukimi më i mirë, edukimi kuranor me fjalën e Zotit. Dhe Zoti edukon njerëzit në përgjithësi, por edukon ata që besojnë tek Zoti në veçanti. Dhe e veçanta apo elita e besimtarve janë ata që quhen robët e Zotit, njerëzit më të mirë, ata të cilët me të vërtetë janë nështruar proceseve edukative, duke edukuar shpirtin e tyre, mendjen e tyre, por duke edukuar edhe sjelljen edhe fjalën e tyre. Dhe fjala nuk është një gjë e lehtë, është një diçka me cilën e dalloi Zoti njeriu prej krijesave të tjera. Fjala është mrekulli, vetë forma se si del zëri në formë fjalësh, të cilat shprehin një kuptim, shprehin një mesazh. Kjo është një prej mrekullive më të mëdha që i ka dhënë Zoti kësaj krijese njeriu. E pikrisht kjo mrekulli, kjo dhunti dhe kjo dhurat ka qenë madhe, ka përgjegjësi shumë të madhe. Prandaj një fjalë që del prej goje, derisa ta nxjerrë njeriu, është ai pronari i saj. Por në momentin që ajo ka dalë prej gojës njeriu, njeriu kthehet në rob të fjalës, bëhet fjala pronari. Prandaj njeriu duhet ta mendojë shumë mirë ato që thotë dhe që të mos bëhet pishman, pra mos pendohet për ato që ka thënë. Pikrisht kjo është arsyeja që u çuditën sahabët kur dëgjuan që do të llogariten për fjalët e tyre, që njerëzit në ditën e llogaritjes llogaritin për fjalët e tyre dhe i tha dikush, o i dërguari i Zotit, a do të na llogaris Allahu edhe për fjalët e gojës? Profeti alayhis salam ja ktheu duke thënë, Zoti të mëshiroft ty dhe nënën tënde, pa nuk e di ti se shumica e banorëve të zjarrit kanë hyrë aty nga fjalët e tyre. Sepse këto fjalë nuk janë gjëra që janë të lehta, nuk janë gjëra që kalohen kollaj. Këto fjalë mund të thyen zemra, këto fjalë mund të fusin përqarje, këto fjalë mund të jenë në shkaku kryesor i hasmërive që zgjasin shumë lart. Këto fjalë prishin familje, siç janë edhe këto fjalë nga ana tjetër që zbusin zemrën, ja lësojnë hallin tjetrit, i rregullojnë problemet. Është një fjalë ajo, por një fjalë e cila mund të jetë shkaku një çlirimi edhe një zgjidhje shumë të madhe, po mund të jetë shkaku një shkatërrim shumë të madh. Pikrisht për këtë arsye në Kur'anin famullar gjejmë shumë ajete të cilat na mësojnë si të flasim. Sot mania e njerëzve është të flasin bukur, edhe po të shikosh, çdo kush mundohet të flasë bukur. Gara e madhe kush flet më bukur, nëpër televizione, nëpër studio apo në emisione, sot ka ardhur koha që njerëzit nuk kanë nevojë edhe për studio, secili ka YouTube-in e tij apo ka. Mirë, po nuk është shqetësimi kryesor kush flet bukur. Zoti na fton të flasim mirë. Aty ka qenë gjithmonë problemi. Njerëzit mund të flasin bukur, por nuk flasin mirë, nuk flasin hijshëm, nuk flasin atë që duhet të folur. Prandaj ajetet kuranore gjithmonë na thrasin thuaj robëve të mi të thonë atë që është më e mira, të flasin mirë, madje të flasin atë që është më e mira. Pasi urdhri kuranor këtu nuk është ftesë për të këtë folurit mirë, por është ftesë për të këtë folurit me më të mirën. Dhe njeriu duhet mendoj, cila është forma më e mirë që mund të flasun? Cila është fjala më e mirë që duhet ta zgjedhun? Cila është mënyra më e mirë që unë mund të debatoj apo mund të kundërshtohem me dikë tjetër apo mund të ndahem me dikë tjetër? Ky ajet kuranor është një këshillë e përgjithshme, profesor, pra në çdo situatë të flasim atë më të mirën apo konsiston në diçka konkrete, pra fton për diçka më specifike. Ajeti kuranor është bazë
në formën se si komunikojmë, flasim me të tjerët në të gjitha situatat, kushdo qofshin ata. Baza është komunikimi me atë që është më e mira. Pra nëse njeriu ka një mundësi të flasë fjalë të mira, qoftë dhe me fjalën që zgjedh apo me formën se si e thot atë fjalë dhe ka një mënyrë tjetër që është më e mirë se sa kjo, ai duhet të zgjedh më të mirën. Edhe urdhri kuranor është të zgjedhi më të mirën. Qoftë ndaj mikut, qoftë ndaj armikut. Qoftë ndaj atij me të cilin nuk ka ndonjë problem, qoftë ndaj atij me të cilin ka një problem. Pasi është interesante i lirë se shkaku i zbritjes së këtij ajeti, siç thon dietarët, është se shokët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në Mekë, ata shkuan dhe u ankuan tek profeti alaihi salam nga ofendimet që ju bënin i dhujtarët. Dëgjojmë fjalë shumë të rënda u dërguar i Zotit. Çfarë të bëjmë? Zbriti ajeti kuranor dhe ti o Muhammed, thuaj robëve të mi që të thon ato që është më e mira. Dhe dietarët than, e si mund të jetë më e mira ndaj dikujt i cili të shan, të ofendon, të zgjedh për ty fjalët që janë më të pahishme? Ata ishin përballë fjalëve më të ulta, ftohen që të thon fjalët më të mira. Më të mira. Dietarët than që në vend që ti mallkoni ata, thoni Zoti i drejtoft, Zoti i udhëzoft. Kjo është fjala më e mirë. Pra jo thjesht një fjalë më e mirë se ç'thon ata, por se fjalën më të mirë se ç'mund t'ju ofrojë, maksimumi. Sepse ti i je besimtar dhe besimi është më i miri, besimi është më i lartë. Ti beson tek ai i cili të fton, të urdhron Zoti në këtë rast që ta zgjidhësh fjalën tënde. Ndërsa këta fjalën ofendimin apo në vlerësimin e kanë nga mos besimi i tyre, nga që janë mohuese, po ta njihnin besimin, nuk do të thoshin fjalë të tilla, nuk do bënin ofendime të tilla. Prandaj, mos barazoni besimin me mos besimin, mos barazoni Zotin, i cili fton për tek më e mira, me shejtanin, i cili fton tek fjala më e keqe. Nëse ndalemi pak tek shkaku i zbritjes, ky shkak ne na vjen me vërtet përpara përgjegjësisë. Besimtarët a zgjedhin fjalët e tyre, fjalët më të mira, edhe ndaj jo besimtarëve, edhe ndaj atyre që ndoshta edhe mund me një formë një tjetër mund të tallen, mund të kritikojnë, mund të ndyshojnë mbi fenë. Unë kam frikë që ne po largohemi larg, po shkojmë larg udhëzimit dhe orientimit kuranor sa i përket formës së komunikimit. Po shkojmë larg modelit që na ka lënë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Sa dhe ati kanë thënë fjalë të pahishme. Fjalë aq të rënda që ndoshta edhe toka nuk i mbante, por i dëgjoi gjithë edhe në fund tha ambarove, i tha tjetrit, madje ju drejtua ati jo me emrin e ti, po me emrin e djalit të ti, në formë respekt, ambarove, a ke dëshirë të dëgjosh atë që kam unë? Kjo thërë është modeli më i mirë se si njeriu di të dëgjoj, por di ta kthej atë me formën më të mirë. Ndërsa ku shikojmë në mesin e besimtarve, ndoshta edhe me të drejtë, duke sharë, duke kritikuar, duke ofenduar, madje duke mallkuar ata njerëz të cilët ndoshta nga padituria e tyre, ndoshta nga xhelozia e tyre, ndoshta nga smundi që kanë në zemër, flasin kundra fesë. Ndoshta edhe nga armiqësia. Ndoshta edhe nga armiqësia. Po ai është standardi i tyre. Ajo ata ashtu veprojnë. Ata din të bëjnë, ama kur shikoj i besimtarë se si shkruajnë, se si komunikojnë, se si mallkojnë, se si ta qeshin dhe përqeshin, me thënë drejtën nuk ndihem mirë. Nuk ndihemi, nuk duhet të ndihemi mirë të gjithë, sepse të gjithë mund të jemi ai person që mund të bjerin këtë. Pse? Sepse Zoti ne na fton tek ajo që është më e mira e mundshme. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam na ka thënë që kjo fjalë e ëmbël, kjo fjalë e mirë, kjo fjalë e kontrolluar mund të bëhet shkak që atij t'i hapet zemra dhe ne nuk kemi objektiv t'i vendosim këta me shpatulla për mur. Objektivi final dhe kryesori është që atyre t'i hapi Zoti zemrën. Por të dhënja përgjigje dhe i kthimi me të njëjtën monedh, madje më keq se sa kaq, ata thjesht mund të shtyjë në armiqsinë e tyre dhe në ignorancën e tyre. Dhe ndoshta kjo vjen në pikpyetje edhe atë që Zoti e nis, atë me cilin Zoti e nis ta jetë. Pra, që thotë thuaj robërve të mi. Pra, nëse ne nuk ja kthejmë më të mirën, madje shpesh e kthejmë edhe më keq se provokohemi, vjen në pikpyetje a jemi prej robërve të Zotit apo jo? Patjetër, sepse fjala rob të Zotit është përmendur disa herë në Kur'anin famlart. Në aspektin e krijimit të gjithë janë rob të Allahu Gjellëshanu, po në aspektin e përzjedhjes ka një kategori që quen rob të Allahu Gjellëshanu. Kategoria e zjedhur, ajo i nështrohet,
një trajnimi, një edukimi shumë të fort, e përmend në pak vëllim, dhe edukimi më i fort që njeriu do të nështrohet është edukimi i gjuhës së tij. Është kategori lavdëruar që së pari vetë përmbahet. Pjesa e vetë përmbajtjes mos në komunikim, sepse thash kjo është këtu në përgjithësi dallon njeriu, njeriu kur flet, njeriu kur shprehet, aty dallon se ai çfarë ka brenda, çfarë bota shpirtërore ka brenda. Çfarë ka ai në mendin e tij, çfarë ka ai në zemrën e tij. Ai dallohet kur provokohet, ai dallohet kur ofendohet. Se në kushte normale kur dëgjon fjalë të mira, çdo kush ta kthen me të mirë. Por ama kur dëgjon atë që nuk të leshi të mirë, atë që të ofendon, atë që të nënçmon, aty se si përgjigjet njeriu është shumë e rëndësishme dhe robët e Zotit janë kategori e zgjedhur, e edukuar, kategori e cila me të vërtet ditë komunikojë edhe në situata të tilla. Prandaj është urdhër kuranore, thuaj Muhammed robëve të mi, atyre që unë i kam zgjedhur, unë i kam edukuar, të flasin atë që është më e mira. Më e mira e mundshme, aq sa di njeriu, nuk është kushti njeriu të ketë mësuar shumë letërsi, të di të elaborojë fjalitë e tij me fjalë, do të thonë që si kuptojnë të tjerë. Njerëzit më përpara nuk është se kanë patur shkollë shumë të madhe, ama janë munduar të flasin më të mirën asaj që kanë ditur. Edhe arabët përpara islamit, edhe ata e kanë qenë cilësi shumë të lartë që njeriu flet bukur, që njeriu flet, fal, mirë, flet hijshëm, zgjedh fjalët e tij. Prandaj ata shkonin deri edhe në situata të tilla që edhe të smurit i thoshin i shëndosh. Shkova për vizitë tek një i shëndosh. Ai ishte i smur për t'i dhënë atij kurajë, shpresën dhe optimizmin. Madje atij që ishte i verbër i thoshin ai që është fisnik në sytë të tij, që kishte humbur njërin prej syve të tij. Këtë ka pasur traditë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, saqë edhe emri në njeriu, kur emri kishte konotacion që mund të ishte pesimist apo agresiv, ai ndryshonte atë emër, sepse thoshte njeriu ka pjesë nga emri i tij. Njeriu natyrshëm edhe indirekt merr nga emri i tij. Kur shkonte për vizitë, edhe në situata kur njeriu i smur ishte rënd, thoshte je mirë, pa problem, do të bëhesh shumë më mirë, pastrim qoftë inshallah. Edhe lutej për të. Ai jepte pikërisht kjo është fjala e mirë, për hapte më mirë optimizmin në mënyrë dhe nuk i lindë vend të pesimizmit dhe asaj klimës, po themi që e kontaminon, e helmon territorin. Pra në një mënyrë fjala që themi le gjurmë jo vetëm tek personi i cili po i drejtohemi, por edhe tek audienca, sidomos në situatën e rrjeteve sociale, shpesh audienca është ajo që ndikohet më tepër se sa objektit ose individit që i drejtohemi. Pra do të jemi dyfish të kujdesshëm ndoshta në konton. Historikisht ka qenë e rëndësishme forma se si flet njeriu, forma se si komunikon, forma se si reagon, por sidomos sot në kohën e rrjeteve sociale kur secili ka në thonjë za pronën e ti dhe aty thot jam i lirë shpres çfarë të duash, sfida është shumë më e madhe se sa kaq. Dhe edhe pse mund të shikojmë që sot njerëzit i kanë të gjitha mundësit, ne shikojmë që niveli i fjalës së mirë ka rënë, jashtëzakonisht ka rënë, forma e komunikimit ka goxha rënje, forma e reagimeve është shumë herë më e dhunshme se sa fjala e parë që u bë shkak për këtë reagim. Thash këtë për fat të keq e gjem dhe në bashkësinë atyre njerëzve që i thon vetes besimtar dhe rob të Zotit, ajo është edhe më e dhimbshme, sepse është ulje e platformës, është ulje ofertës në nivele që janë të pahishme. Historikisht kjo ka qenë sfidë, thash po sot është sidomos sfida është më e madhe në formën se si ne në flasim. Historikisht metodologjia që Zoti ka zgjedhur për ne është ajo që është më e mira e mundshme. Më të mirën të mundshme që di njeriu të thotë, që di njeriu të bëj, që di njeriu të reagojë më atë. Se kjo e kënaq Zotin dhe kjo e zemron shejtanin. Dhe ndërkohë ajeti kuranor vazhdon duke thënë se me të vërtetë shejtani fut armiqësi mes njerëzve. Shejtani është armik i betuar kundër njerëzit. Pra, si për thënë të kundërtën e kësaj ose burimi i fjalës jo të mirë, i fjalës së keqe, i fjalës së urtë, duket sikur është shejtani. Pasi ndoshta për shejtanin janë raste shumë të volitshme, rastet e konflikteve verbale. Po. Natyrisht që njeriu është ai i vetmi përgjegjës për fjalët që thot. Qofshin ato fjalë të mira apo fjalë të këqija. Dhe nuk është e udhës as nga ana e besimit që njeriu të thotë që unë nuk e thash unë këtë fjalë, por shejtani ishte ai që e tha. Ama nga ana tjetër ne dimë që në fillimin e herës
Zoti jo më kot na ka treguar historinë e prindërve tanë dhe shejtanit në krahun tjetër. Dhe na ka treguar armiqsinë e përbetuar të deklaruar të shejtanit dhe një nga mekanizmat që ai përdor shumë në futjen e përçarjes mes njerëzve, në futjen e provokimeve, në futjen e armiqësive është gjuha. Në momentin që njeriu përdor një gjuhë që mund të lërë hapësira për dyshime, një gjuhë e cila ka brenda provokimin, ka brenda armiqsinë, ka brenda ofendimin, shejtanit i pëlqen shumë kjo. Edhe ai me një formë një tjetër lufton shumë në këtë pikë. Ai nuk lufton t'i jap njeriu një shpatë në dorë. Ai thjesht lufton që shpatën që ka njeriu brenda gojës së tij, gjuhën e tij, njeriu ta përdor keq atë. I mjafton shejtanit. Prandaj atij i pëlqen fjala e cila ka brenda ofendim. Fjala e cila ka brenda provokimin, ka brenda armiqsinë, madje edhe fjala e cila le brenda dyshime. Prandaj Zoti pse na ka ftuar tek të folurit me më të mirën, se mund ta ndajmë fjalën tre lloj kategorish. Është fjalë e keqe, fjalë e mirë dhe fjala më e mirë. Tek e keqja është e ndaluar totalisht të qëndrojmë. Tek e mira ka mundësi që të fusë dyshime, ka mundësi të lem të ketë hapësira që të keq kuptohet fjala jonë. Ama ai nafton, Zoti nafton tek më e mira. Kurse shejtani të fton gjithmonë tek më e keqja e mundshme dhe tek ajo që ka hapësira dhe boshllëqe brenda. Shejtani i mallkuar lufton shumë tek fjala, se me anë të fjalës ai mund të përçajë njerëzit, me anë të fjalës ai mund të fusë armiqësi mes tyre. Me një shembull shumë thjesht, komunikimin bashkëshortor, i cili është i lirshëm, si më thënë. Kur bashkëshorti ose anasia ose bashkëshortja thon diçka e cila ka një farë provokimi për pjesën tjetër, ka një farë ofendimi, ai të fillon një debat, i cili nga një debat qesharak dhe pa kuptim mund të mbaroj një debat që është shumë serios, sepse pse kujtohen të gjitha problematikat ato që ka ndodhën të kaluarën, dhe nis debati me një gjë që me të vërtetë kushdo që e dëgjon, qeshto s'ka mundësi të jenë ndarë për kësaj fjale, por në fund do të shikosh që aty është bërë gjëma, dhe është bërë ajo që e ka qef shejtani më shumë, ndarjen mes çifteve, dar prishjen e familjeve, sepse siç është transmetuar në hadith, ai është misioni i tij më i madh. Që edhe ja mëson shejtanëve të tjerë, qofshin ata të gjinda apo ato të njerëzve. Pra, forma e komunikimit është shumë e rëndësishme. Prandaj na është mësuar edhe në rrethanat familjare, në komunikimin bashkëshortor, bashkëshortët të zgjedhin më të mirën e mundshme. Siç ka qenë modeli i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Në mes shokëve, në mes miqve, ai të ofton në formën më të mirë të komunikimit. Mos thuaj që jemi shok as më për tërës atë. Shakaja është me një anë, është drejt, por shakaja nuk është ofendim. Shakaja nuk është provokim dhe shakaja nuk do të lërë hapësira për dyshime. Prandaj kemi një fe që është shumë strikte në rregullat e komunikimit. Mos flasin dy vet kur i treti se kupton atë që po thon ata dy apo se dëgjon. Pse? Sepse shejtani aty mund të flasë gjëra nga më të ndryshmet. Apo nuk është kështu. Rregullat e komunikimit tek ne janë shumë strikte, pikërisht për të minimizuar atë hapësirën që futet shejtani dhe fut përçarje apo fut dyshime. Të njëjta gjëra ne na i mësuar edhe ndaj atyre që kritikojnë, që shajnë, që ofendojnë, siç ishte rasti i zbritjes së këtij ajeti. O i dërguar i Zotit, ata na shajnë dhe na ofendojnë. Çfarë bëjmë ne kundër atyre? Thoni ato që është më e mira. Thoni Zoti i drejtov, Zoti i udhëzoft, Zoti u hap zemrën, Zoti u kthelloft mendjen. Kjo është më e mira. Sipas ajetit kuranor. Kjo është oferta e Zotit dhe kjo është betejë që bën shejtani i mallkuar. Dhe sot në jetën tonë përditshme, nëse kthehemi këtë e gjejmë që njerëzit jo thjesht tek më e mira, por as tek e mira nuk e kanë shqetësimin. Forma se si ne komunikojmë, forma se si ne debatojmë me njëri tjetrin, forma se si ne ndahemi me njëri tjetrin janë shumë të dhunshme, shumë agresive, të cilat çdo fjalë mund të bëhet shkak. Forma se si ne përplasemi aksidentalisht në rrugë me makina apo këmbësorët me njëri tjetrin apo se si komunikojmë ne me po themi policin ku na ka ndodhur një diçka e tillë apo anasjelltas. Pikërisht kjo është betejë dhe luftë është për të gjithë njerëzit në përgjithësi. Por për këtë ftohen besimtarët veçanti. Pse? Sepse ata e marrin metodën e komunikimit prej Zotit. Ata din të mësojnë për ati që është edukatori më i mirë prej Zotit. Dhe faktikisht, kjo është një sfidë e madhe, pasi shpesh
fjalët jo të hishme dhe jo të mira thuan edhe në emër të mbrojtjes së të vërtetës, në emër të mbrojtjes së të mirës dhe për hir të vërtetës ndoshta edhe kohëve të fundit ka jo pak raste dhe edhe provokuese, ndoshta ka një rritje ndoshta edhe në Europë në përgjithësisht trend i grupeve raciste dhe antifetare, anti-islame. Po ne bëmi shpudhje shumë të shkurtër dhe e diskutojmë pak këtë pjesë pasi tashmë bota është një fshat global ku përballemi dhe me tilla lajme. Për mi që një shpudhje shkurtër dhe rikthehemi pas pak. Ndërmi që rikthehemi në sërish në studio, po flasim për ajetin 53 të surës Isra, cili fton për një formë superiore komunikimi, fton për të folur atë që është më mirë, dhe jo thjesht për të larguar nga ajo që është e keqe, që është ofensë, që është provokim, që është sharje, por se fton për tek më mirë. Dhe ju thatë profesor se arsyeja dhe shkaku i zbritjes së këtij ajeti është kur besimtarët kanë qenë në situata të cilat ofendoheshin, provokoheshin, shaheshin. Situata të cilat shpesh përsëriten. Dhe veçanërisht ne shohim se ndoshta kohëve të fundit ka një val urrejtjesh anti, po themi, edhe islamofobe, po edhe anti-emigrantësh të ndryshëm, të cilët kanë demonstrime provokuese të thella, siç mund të jetë djegja e Kuranit, siç mund të jenë dëmtimi i xhamive, ofendime, sharje, të cilat shpesh postohen dhe brenda tyre gjen besimtarë, të cilët nisur nga e mira, ka aty dhe mallkim, ka aty dhe sharje, ka aty dhe po themi forma të ndryshme që krijojnë një klimë po themi dëshpëruese në të dy anët. Historikisht ka patur në këtë botë besimtar dhe jo besimtar. Këtë duhet ta kuptojmë drejt. Ka patur madje edhe në kohën e profetëve. Islamofobi ndoshta më të madhe se sa ai që ne shikojmë sot, unë mendoj që ka qenë në kohën e Kurajshëve. Në kohën ku ka qenë gjallë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe është e rëndësishme ti kthehemi si besimtar gjithmonë modelit të tij. Se si e mësonte Zoti atë që të reagonte në situata të tilla, se si e mësonte atë të komunikonte. Sepse unë mendoj që nuk ka patur nivel më të lartë urrëtie, provokimi dhe lufte fetare se sa ajo që ka qenë në kohën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pastaj në ngjarjet tjera të historisë thjesht reflektojnë pjesë të kësaj historie. Besimtar ka patur gjithmonë, jo besimtar ka patur gjithmonë. Provokime ndaj besimit historikisht ka patur. Në bazë komunikimi është me atë që na mëson Zoti, me atë që është dëshira për të udhëzuar njerëzit, se njerëzit shpeshherë mund ta bëjnë nga padituria atë. Mund ta bëjnë nga xhelozia që mund të kenë, mund ta bëjnë nga armiqësia dhe nga e përmendëm që shejtani është ai që ai nuk e do besimin dhe nuk e don që të përhapet besimi njerëz. Prandaj është ai që e ndes zjarrin e provokimit dhe të urrëties. Ne jemi të urdhëruar parësisht të dim të reagojmë, të dim të komunikojmë dhe komunikimi me më të mirën është bazë. Ajo është baza. Pastaj, a kemi raste përjashtimesh, kur me të vërtet njeriu e ka bërë, themi, hak mallkimin, si që bëri Ebu Lehebi, tebbet jeda Ebi Lehebin o teb. Allahu Gjeleshanu e mallkoi, veta i mallkoi Ebu Lehebi, dhe i vdiq i mallkuar. Por pyetja është, kur mallkua Ebu Lehebi? Kur me të vërtet ati erdhe në argument pas argumentesh, kur a i pa të gjitha, por ai vazhdoi linjën e tij, linjën e provokimit, linjën e urrëties, linjën e parçarjes dhe ai e meritoi. Dhe Zoti din edhe të ardhmen e këtij. Ka është atributi i Zotit i cili fiks, edhe ai është element i rëndësishëm. Ai mund ta di të ardhmen, ne nuk e dimë të ardhmen. Po, sepse edhe ai ashtu edhe i till vdiq, si më thonin, ai ishte vendosur e ardhmja e këtij personi. Atëherë kthehem dhe them që në bazë në origjinë është komunikimi me udhëzim, me të but, me atë për të sqaruar njeriu tjetër, ai është baza, sepse thash objekti final, objektivi final i çdo besimtari është që njerëzit të udhëzohen. Teorikisht të gjithë të udhëzohen, edhe pse praktikisht nuk ka për të ndodhur diçka e tillë. Por nëse ti do kesh dëshirën që njerëzit të udhëzohen, që tyre të hapet zemra dhe të hapet mendja, natyrshëm që do të zgjedhësh fjalën më të mirë, fjalën më të butë, metodën më të mirë që do t'ia zbusësh zemrën atij personi, apo jo? Kjo do të jetë objektivi final i yni. Ama nga ana tjetër, a do të thotë që nuk ka reagim ndaj ofendimit, ndaj nënçmimit, ndaj provokimit? Reagim ka patjetër, sepse qoftë në nivelin njerëzor, njerëzit nuk kanë drejt të ofendojnë njëri tjetrin. Nuk kanë drejt të ofendojnë besimet e tyre, vlerat e tyre, atë shenjtërinë e tyre. Çdo kush ka diçka të shenjtë. Është tjetër të debatosh, të kritikosh, tjetër është ta ofendosh atë, ta grisësh,
librin e tjetrit, ta hedhësh, ta degësh, ta hedhësh në mbeturinë atë. Kjo edhe në nivelin njerëzor kjo është e patolerueshme. Lërma në aspektin fetar. Prandaj të folurit më të mirë, me më të mirën dhe reagimin më të mirën nuk do të thotë që njerëzit nuk do të reagojnë. Nuk do të thotë që njerëzit do të qëndrojnë të heshtur përballë ofendimit të Zotit, të fjalës së Zotit, të profetëve të Zotit, përballë grisjes së Kuranit. Njerëzit do të reagojnë se kjo është pjesë e besimit të tyre. Por reagimi gjithmonë do të jetë në kufite e duhur. Edhe nëse mendon që ai njeri për veprën që ka bërë ka merituar mallkimin, prapë ne kemi rregulla që nuk është mirë të mallkosh dikë me emër, se nuk e dim të ardhmën e atij personi. Por mallkimi mund të bëhet mbi veprën, mbi kategorinë e njerëzve që bën diçka dhe jo detyrimisht mbi atë person. Pra mundet që edhe njeriu të reagojë edhe në formë mallkimi. Por thash atë e bën të fundit. Dhe ato e bën me shumë kujdes që të mos etiketoj një person caktuar. Dhe ka raste që pikrisht ata që kanë ofenduar, kanë ndjekur dhe kanë sharë Kurani, sot janë ftuës për të Kurani. U jam i sigur se me siguri që kanë dëgjuar për dikujt fjalë të mira, fjalë të ëmbla, fjalë që jo kanë zbutur zemrën atyre, që janë bërë shkak. Ne duhet ta mendojmë edhe në këtë formë. Edhe në vendin tonë, dhe lëvizjet, provokimet, lartë poshtë për dezertimin, dalje nga islami, sharën, ofendimit, ne duhet ta mendojmë, historikisht ka patur njerëz të tillë, por mos jemi ne shkak që ka njerëz të tillë, mos jetë gjuha jonë, reagimi ynë, mos jetë shkak që ta njerëz të dalin, të shajin, të provokojnë edhe dalin kundra besimit. Se kush janë ata besimtarë dhe apo jo besimtarë, kjo nuk është në dorën tonë, por ne jemi përgjegjës për fjalët tona. Prandaj ftesa ime pikërisht edhe në situata të tilla është që patjetër që ka reagim, ka sqarim për këta njerëz, u sqarojnë argumentat, ka edhe një farë, do të thënë, mungesë rahati, edhe qëndrimi. Edhe majtë qëndrimi, edhe kritik. Edhe kritik, është normale që të bëhen gjitha, por të gjitha këto bëhen me një objektiv, me objektivin që mundësisht këta njerëz të udhëzohen ose të ke fundit të sqarohet e vërteta. Pra reagimit të ketë dobinje. E që ti dobishe. Se shpesh dikush thjesht për të nxjerr atë inatin ose mbledhjen e vet. Kjo është momentin që ne bëjmë. Mbush komentet me mallkime, të cilat në farmer jo vetëm që s'kan dobi, por se krijon një klim pastaj urrejti e cila nxit të kundërtën dhe përfundimin është as pak e dobishme. Momentin që ne bijem në nivelin e asaj kategorie, atyre njerëzve, të cilat dha ata nuk bën gjë tjetër përveç se shajnë, ofendojnë dhe provokojnë, dhe ne kemi rënë në tjetër nivel, ne nuk bëjmë gjë tjetër veç se ushqejmë njëri tjetrin, secili ushqen tezat e njëri tjetrit. Pa qëndrimi, reagimi është normal, por ajo është gjithmonë konform asaj që na ka mësuar Zoti, që objektivi final të jetë udhëzimi i njerëzve, të jetë sqarimi i vërtetës, edhe kjo të bëhet në formën më të mirë të mundshme. Historikisht ka patur thash armiqësi ndaj besimit. Asnjë njerëzit nuk kanë qenë dakord ndaj Zotit, kanë sharë dhe kanë ofenduar dhe Zotin e tyre. Edhe kur mallkojmë dhe kur kritikojmë, ne kritikojmë veprimin. Por me niyetin dhe qëllimin që vepruesi një ditë të pendohet dhe të kthehet në besim. Shihet sa interesante është se si e mbyll Jusufi alayhiselam historinë e tij, që është një histori e dhimbshme. Edhe shkaku i gjithë dhimbjes janë veprimet që bën vëllezrit e tij. Kur tregon historinë, i tregon babait që çfarë i ka ndodhur atij, tjatrit vet, i tregon thot kur shejtani thot provokoi vëllezrit e mi, ndërseu vëllezrit e mi të ma bën mua atë veprim. Edhe atë nuk dëshë t'ia faturoj atyre. Pse? Sepse vëllazëria është shumë më e rëndësishme se sa një drejtë e caktuar. Ai e pagoi faturën për padrejtinë që u bën ndaj tij. Ktu ka një mësim faktikisht për shumë e shumë gjëra që na ndodhin ne. Nuk ka falje, nuk ka tolerim, si më thënë. Në kohë që ne besojmë që shejtani e don gjithmonë të keqen, e don të vazhdoj përçarja. Kjo është mësim për të gjitha mos marrveshjet bashkëshortore, shoqërore, vllazërore, që ne jemi të urdhëruar të flasim mirë me ata që na ofendojnë dhe na shajnë, por për fat keq ne s'po e bëjmë dot me njëri tjetrin diçka të tillë. Me besimtarët, me ata që vendosin ballin sejdë, me ata që qëndrojnë të njëjtin saf. E ku e kemi ne këtë peshore dhe këtë formë të lartë të komunikimit të cilën na mëson Zoti? Thuaj robëve të mi të flasin ato që është më e mira. Pra kjo është një këshill madhore e cila fton njerëz të cilët janë ambicioz në fenë tyre, synojnë më të mirën dhe me sa duket nëse shpesh e gjejnë veten duke mos thënë më të mirën, vem në pikpyetje cilësinë a jemi prej robëve të Zotit, pasi ndoshta të gjithëve na ndodh
që ta gjejmë veten në situata që nuk po flasim më të mirë, madje shpesh ndoshta flasim dhe gjëra që nuk duhen të thënë. Profesorun falenderoj shumë për këtë. Shumë faleminderit. Dormiq, këtu e mbyllim takimin e sotëm. Ky ishte mësimi dhe ftesa e sotme kuranore pra për të folur më të mirë në çdo situatë. Profesori, qofshin në këto situata përditshmërie, qofshin këto edhe në situata madhore. Besimtari nuk njeh frukë tjetër vetëm se për të thënë atë që është më e mira, më dobishmja dhe më afër udhëzimeve kuranore. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe do të jemi sërish javën tjetër me të tjera udhëzime dhe edukime kuranore deri atëherë kalofshi mirë.